Të dashur shikues të mediumit Fol Drejt, jemi këtu me emisionin Muhabet me Arditin, por ju në një ambient ku xhirojmë zakonisht. Pra jemi këtu në xhamin Bajram Pasha Isa Beg, ku e kemi mysafir hoxhën e nderuar imamin e kësaj xhamie Enis Roma. Hoxhënis, falënderit që pranove ftesën. Falënderit edhe juve për mundësinë edhe për aktivitetin dhe angazhimin që e bëni. Hoxhë, po filloj me kohën kur ke fillu me u bu praktikant i fejtës islame, pra kure ke fillu namazin edhe arjen nga një familje fetare, apo jeni juaj që e keni thy oklin kushtimisht? Historia jam me praktikës islame, dhe më honë, ka fillu në forma ndryshme, jo direkt me namaz. Normalisht, familje jam është familje islame muslimane, alhamdulillah, por jo me një praktikë theksume në atë kohë, përshka këse në atë kohë ka qenë pak edhe një endë ndikimi i sistemit të asoj kohë, pastaj edhe normalisht mungesa e shumë faktorve që realisht ndikojnë në lehtësimin e përhapjes së mësimeve islame. Por megjithat, e kemi pas një traditë të agjërimit, bajramit e kështu me radhë. Mësimet fetare të para, fillimisht, normalisht i kom marrë më shumë pej, domthonë, gjyshit dhe gjyshes. Pastaj, duke u rritë, duke u zhvillu, pak tani kemi fillu më ardhë në gjami, këmsu, dhe më thonë, në gjami, e me disa aktivitete pak mansore, dhe resa kam fillu me kuptu se islami nuk është veçtjesht përkatësi gojore, nuk është veçtjesht, dhe më thonë, një deklarim, por është ma te përse kaq, edhe këtu më ka lindë dhe tani dëshire e modhe për ta studiu islamin, jo vetëm për ta praktiku islamin, epse në atë kohë të kërkosh me e studiu islamin të kanë nënkuptu, dhe mund të ullesh vetën të ndë, të privosh nga ardhëmja fatkecisht, dhe mbi gjitha këtu nuk e di, Zoti ka dashur ashtot, jam frimzu një frimzim të qëditëshëm për të vardu mësimet në medresi. Edhe pse kam qenë në zonës i dalun në shkollë, dhe mund kam qenë që familja ka pas dëshirë të jem në një tërtim tjetër, për faktin që e ardhëmja në atë kohë dhe gjithmonë më tepër favorizohet në land shkencore ose land të shërbimeve tjera, po jo edhe ato fetare. Me gjithat këmbullja më ka qenë të shkoj me dresin dhe kështu ka qenë. Në amdë në kam vazhdu me dresin, e pas taj prea të normalisht ka dashur të madhë edhe që unë vazhdimisht jam mirë njës profesorve të mi, mësuzet mi në me dresin, që aty kam su hapët e parë kryesor të islamit, të namaz dhe shumë pume tjera që pas taj me vonë veç kam fillu të rritin e të shtohen. Hoxhë, vitet 90 keni qenë medresant, pas taj është koha kur këthejni në vitet, nëse nuk a bëjt 2005-2006, edhe tash vitin 2024, nëse e bëni një kronologji të kujtimeve, që shësheni islamin që u zhvillu në trojet tona, përka numri, dhe ma përka sasia, po edhe përka cilësia e muslimanve? Normal, ka dalime edhe jam pozitive në kuptim të rritjes, nga se numri praktikantëve është rrit, numri i aktiviteteve islam është rrit, edhe gjithashtot numri i librave të botuar është rrit, në gjithë shka është në rritje si për përdhëlim nga e kaluara. Normalisht, edhe dukurit negativ janë rrit, edhe sfidat janë rrit, gjithë shka është rrit, po përflasë këtë pjesën që më pyte për te, ka një rritje, se përket kronologjisë se kësë rritje, unë mëne që është një rritje e kontroluar dhe e menagjuar. Përshka këse ka vende ku ka rritit e islamit, po nuk është e kontroluar, dhe nuk është e menagjuar nga njerës të dijes, nga institucioni, e kështë më radhë. Edhe zakonisht të tani din me lindë edhe grupacione, edhe përqarje, edhe ftyrjet shumëta. Të na ka dashur Allah manuar që rritja islamit ka qenë kryesisht përmes hoxhallarve, jo përmes asë shoqatave të huaja, asë ndërlirëve tjera, epse ka pas shumë që kanë përru këto, për shumë nga këto që kanë përru, një mirë njës për kontributin që kanë dhenë, por e mire ka qenë që institucioni i bashkësisë ka qenë i fortë, ka qenë qëndrueshëm dhe gjitha ato veprimet të shoqatave kanë qenë në koordinim shpeshtër me Bashkinë Islame dhe kanë garantuar një qetësi dhe një rritje të menaxhuar të islamit. Ka përjashtime normal ku është vepruar edhe jashtë institucionit, po me nejnë kuptim të frymës jashtë institucionale, është vepruar edhe nështë jashtë frymës përkatëse të vendit tonë, por nuk ka sjellë pasoja, do më thonë që ndoshta do të rënonin procesin e rritjes, apo do të rrezikonin. Ne kemi pas, do më thonë, dijet edhe
në disa situata kemi pas dalje të disa individve nga frymë e përgjithshme që ne kanë shkaktuar deri diku në pasojë këtë aspekt, po mbi gjitha në raport me vendet e tjera shumë të duke pas parasysh çfarë vendi jemi, çfarë situatë kemi, më mëna që sukses shumë dhe me shumë pjekuri dhe shumë urësi është menaxhuar edhe rritja, po është edhe udhëheqjer korritje. Po, ku çdo profesion e kon e përcjell një farë frike atë profesionistin që merret me çat punë. Pra, ju përveç profesione keni edhe mision në punën e hoxhës. A koni frikë edhe një pyetje që ja bëni vetes vazhdimisht që ju përcjell në këtë mision fisnik? Po fillimisht, të thëmë drejten, ashtu që kurse përmeni, kjo është mision, është një emanet që kena marrë për i Zotë më nuar, që të vazhdojmë atë punë që kam bo pejgambert ma heret. Allah ka dërguar në tokë që misionit të një ka qenë odhëzimi njerëzve, pajtimi të një me Zotin, pajtimi të një me Zveti, luftimi dukurive negative, kështë më radhë. Kër ka përfunduar kjo mision i profetësisë me Muhammedin a.s.m., këtë mision e ka vazhduar pastaj dietarët, agjëllarët, ata që janë shkollu, janë mësuj dhe pregadit për këtë mision. Tash na këto një vëndë karojise që t'jemi ne pjesë e këti mision dhe tashimtar të kësaj pasurjet e madhe që e le Muhammedi s.a.s. Prandaj frika kryesore është në raport me Zotin, në raport me misionin se apo ja dalim të bëjmë si duhet, apo punojmë sa duhet, a jemi të përgjithshëm sa duhet, a jemi të kujdesshëm sa duhet, apo për cilin mesazh të duhura, gjithmonë e ke një frikë se mos vallë nuk jenë përputhje me kërkesat e njerëzve, nuk jenë ndoshta në nivelin e duhur të kërkesat e njerëzve kështu më radh. Kjo është frika kryesore. Pastaj padyshim ka edhe të tjera që domthon friksohesh në kuptim pozitiv, domthon është një druajtje e brendshme që të përcjell vazhdimisht se mos vallë po ndërhyjn duhur të tjera në brumosjen e xhamatit tek ne. Jashtë ta durët hoxhallarve, jashtë ta duar të frimës tonë këto, dhe kjo është një frikë, pa dyshim, se pastaj nërshkëtën rëmuja, probleme, gjithë ndërhyrje, dhe më thonë, të themë kështë kushtimisht, ndërhyrje e palejuar, ndërhyrje e pa koordinuar, është e rëzishme. Ne e përshurë në përbohet që fa pëndodhin, që përshare rastet të përqareve, rastet të ndoshtë të vrasjeve dhe grupacionit të rëzishme, dhe pa dyshim se sot bota, si kur dimë, është bëhet gati si një fshat i vogël, letë po lëvizë informata, edhe qërkullimi njerëzve letë po bëhet, të shkosu është një vend i hapur, atraktiv për shumë njerëz, ndaj kemi frikë normal nga ndërhyrjet, nga ardhja personë që ndoshta nuk respektojnë rendin kushtetus fetar të, po dhemë kushtimisht, të nivellit të fetarisë tonë, të frimës tonë këto dhe mund të silin qëra cilat pa dyshim për neve nuk janë të mira. Hoxhë, sa është e vështirë me konë hoxhë dhe posë parasysh që nuk meri vesh me një punë caktume, pra meri me thuajse gjitha problematikat e njerëzve. Keni telefonata ditën, natën, meri me pajtime, me divorce, deri tek vrasjet që ndodhin. Do me thoni 24/7 në shërbim të njerëzve. Sa është e vështirë që kemi u menaxhu? Falemirëshëm, kjo është, do me thonë, pejteje një ledzim i duhur i gjendjes së gjallarëve dhe i punës së tyre, është e vërtetë. Ne shkollohemi për profile të caktuara, normal atje në ku mësojmë. Po pastaj këto profile, domthonë duhet me zgjënu ka pak apo. Për faktin që populli kërkon prej tij shërbime që nuk mund të arsyetohet se nuk është profili jam. Por megjithatë mundohemi që të jemi të përgjithshëm, të kujdesshëm, normalisht që gjithçka të buron nga dija, nga profesionalizmi, nga përgjegjësia. Dhe të jemi në shërbim të njerëzve. Është e mirë që njerëzit e kanë provuar këtë dhe janë të qetë në këtë aspekt, se hoxhëllarët janë të sigurt për të rrëfyer para tyre, për të ankuar tek ata, dhe se hoxhëllarët nuk marrin mbi vete atë që nuk i takon. Ka shumë raste që vinë te unë orientoj tek policia. Ka raste që vinë te unë i orientoj tek psikologu. Donë bëj orientimin e duhur kah me shkuapën. Nuk mund të mirë mund me dhunë familje. Unë mirë me pajtim, unë mirë me qesim situatës, por nëse ka agresivitet, ka dhunë, unë them lëmëro policinë. I inkurajoj që të lemërojmë policinë, përshka këse tash policia është e jona, është vendi jonë, dhe një duhet që të koordinohemi mes vete për të paralizu çdo të keqe që mund të ndodhë në shoqëri. Prandaj, mendoj që populli këtë e ka vërejtë se nuk kemi tendenca për asnjë përfitim në asnjë formë, shërbimet tona kryesisht, po flasë për vetën time, po e di që shumë gjëra këto kanë, ne nuk kemi seancë me pagesë. Unë dëgjoj një orë një njeri, për shkak që ka probleme edhe në fund. Allahu shpërblet, kalon mirë, kaq apo. Nuk kam tarif për seancë, as nuk marr para për këtë çështje absolutisht apo. Dhe mendoj që kjo ka ndikuar që njerëzit më çmuqët, padyshim, edhe kjo është një aspekt që ka garantuar fasigurie,
Po dhe tjetër mbi gjitha është që njerës të kanë fillu të bindën se feja nuk është opium, si kurse kanë gënyjën të kaluarën, pas nuk është manipulim, as shpërlarë të uri, pas nuk është feja që mirë veç me namaz dhe magjerim. Ashtë një koncept shumë e gjerë. Dhe kuptimi i njerëzve i fejës dhe këtë nivel ka bërë që ta është referensë për shumë qyrtët e jenë dhe gjelarët. Dhe ne mundujme që ta bëjmë rolin tonë që në takon. Duke motivuar njerëzit për jetën, duke luftuar stresin, depresionin, forma që ne i kuptojmë dhe i dim, duke bashkëpunuar, si kur thash, me të gjithë dëmonë pjesëmarrësit e relevant në këtë problem, dhe gjithashtu duke i lidhur njerëzit me Zotin, nga se jemi të bindur, se lidhja me Zotin e manduar është zgjidhje për shumë problemin e njerëzit. Po, Hoxh, e përmendë reputacionin e Hoxhës më herët, indirekt, se ka qenë pak i degraduar dhe nuk familjarët nuk kanë pasur qef se fëmija i tyre me u bë Hoxh. Qysh është reputacioni i Hoxhës sot? A ka ndryshuar kjo pozitë? Po, unë jam dëshmitar i këtij ndryshimi. Unë familjen time, më ne pak më të gjerë, Hoxha nuk ka gëzuar respektin. Për faktin që në atë kohë hoxhëllarët me çdo respekt dhe falënderit për punën dhe kontributin që kanë dhënë Zoti është për bleft, por nuk kanë pas mundësi më tepër të komunikojnë me masën e njerëzve. Nuk ka pas mjete të komunikimit sikur se kemi sot, normal. Dhe kjo ka ndikuar që të ngrihet niveli i paragjykimeve, veçanërisht duke pas parasysh fushatat keqëdashme të komunizmit në atë kohë që kanë punuar kundër Hoxhës. Ne e dim një fatkeqësisht një prall që shëtit në për popull vazhdimisht hoxhëllojnë nga Rusia, nga kodi që farbanit të pa dëshmuara asnjëherë me fakte e kështu më radhë, dhe gjitha këtu kanë ndikua për. Sot ka fushata degraduse kundër hoxhëllarëve, por aftësia për të reaguar dhe për të qenë ofër njerëzve shumë më e madhe. Kemi shumë të komunikimit, dhe kjo ka bërë që tash hoxhëllarët jenë më të respektuar për faktin se njerëz ka mundësi të dëgjojnë më tepër. Donë këtë kam kërkuar vazhdimisht. Kam thënë që lëni hapësirë të dëgjohemi. Pastaj lën njerëz në tregun e lirë të vendosin. Sot tregu i lirë është realisht koncept i tregtisë në shumë vende. Tregu i lirë, lëni njerëz të ofrojnë. Edhe tregu i lirë është gjithashtu edhe në aspektin e mendimeve dhe filozofive të shumë të dhe ideve, përveç aty që janë të rrezikshme, normal. Ne që në këtë rreg duhet edhe ne lirshëm si të marrim pjesë që të prezantojmë versionin tonë për shumë çështje. Dhe padyshim do dëshmohet se njerëzit do ta marrin këtë koncept për shkak të është i pastër, i natyrshëm dhe i duhur. Andaj për asaj kohë, deri në këtë kohë që ka një avancim pozitiv, elhamdulillah, sot Hoxha është i pranuar, është i respektuar, ka qenë gjithmonë, po normalisht sot është edhe më tepër, edhe në aspektin masovik, po edhe në aspektin tematik. Në aspektin masovik, ka hoxhëllarë që tash kanë tekalu kufit të qytetit tyne, kufit të shtetit tyne, pra që dëgjohen është edhe jashtë vendeve shumë më larg, në kuptimin masovik, është masovizuar reputacioni i Hoxhës. Po në kuptimin tematik, përpara Hoxha është vetëm për tema të caktuara, vetëm të kufizuara kaq për të asaj kamë të Hoxhën. Tash ka rritje edhe në kuptimin tematik ku Hoxha merr pjesë në shumë debate e diskutime për tema të shumë të shoqërore. Që po mendoj që është shumë më mirë se patjetër. Po shkojmë kanë natyrshmëria. Po. Është e natyrshme vëllai, është natyrshme kjo punë. Po në çdo formë tjetër e privimit të prezantimit të mendimeve edhe qëndrimeve fetare është realisht jo natyrshme. Ne mendojmë që duhet të masovizohet ligjërimi fetar, normalisht i menaxhuar dhe i kontrolluar padyshim nga institucioni i cili tashmë është prezantues i islamit dhe musliman në këtë vend, po mendoj që kemi shumë çka të themi. Mendoj që hoxhëllarët kanë shumë çfarë të thonë për shumë temë dhe probleme në jetën e përditshme të njerëzve. Hoxh, përveç hoxhëllarëve, sfida kanë edhe besimtarët. Dy prej sfidave kryesore me sa i kompon praktikë janë shkollimi edhe punësimi, sidomos i besimtarëve që e kanë një imazh të muslimanit, por kanë mbulesë ose mjekër ose gjona tila. Po du me të thonë që të njësë për kësaj ata po e shojnë që si zgjidhe migrimin. Sa është zgjidhe migrimi të i posë parasysh që të sfida? Sfidën të Kosovë janë të shumë ta. Nuk kanë sfidët në fetarët, kanë sfidët kuadrët. Të ki njerës pravën të profesionalizuar, të njerës që kanë arritë në aspin akademik, po janë të papunë. Edhe për ta sfidë, ose janë të degraduar në punën ku punojnë. Nga ne nuk e kemi ende të rregulluar sa duhet, domethënë akomodimin e profesionistëve në vendet e tyre. Apo, do të thonë njëri që është master shërben në hoteleri për shemb, është merr kë punë. Ki njëri që për shemb është në shkollim shumë elë sekond, ndërsa ka një pozitë që realisht është dorë të jetë këtu në pozitën e atij. Prandaj si shoqëri ende jemi në fazën e rregullimit të çështës caktuar. Duhet të bën më shpejt. Qase mundësit i kemi dhe gjitha kapacitet i kemi, po përshkon
pak më ngadalzuar për shkak të interesave personale të njerëzve. E tash kur kjo klim dominon në një vend, patjetër ti si fetar kimë pas një hise të, domthonë, të problemit. Mendoj që çështja e punësimit edhe e shkollimit të njerëzve që kanë kërkesa fetare në shumë vende është në zgjidhje sipër, alhamdulillah, por si problem ende ekziston. Nuk e meritojmë këtë problem fare si shoqëri, as si komunitet, as si shumicë musliman. Dhe gjithashtu si problem është realisht më tepër i motivuar nga një paragjykim ose nga një realitet. Për faktin se një musliman që kërkon për shembull gjysmë ore pushim me fal gjumon, domthonë kjo nuk bie ndesh fare me produktivitetin, nga sa është i gatshëm me kompenzu këtë gjysmë ore pas orës punës së para. E dyta i takon si pauzë, e treta për shembull i takon si drejt fetare, e kështu me radhë. Prandaj ka shumë në për ta menaxhuar situatën, jo tjetë zgjidhja vetëm me privimi ose kërcënim me dëbim. Motrat tona që janë me shamia për shembull, kanë dëshmuar sinqerisht kanë dëshmuar nivel të lartë të arritshmërisë akademike në shkolla, në fakultete, në nivele të larta akademike, duke dëshmuar se shamia fare nuk është pengesë. Prandaj pse duhet më e pengu? Nëse është zgjidhja e saj, edhe është e drejtë e saj më e zgjidh. Arsyetimet nga njëri po janë moshtëre. Moshtëre pse duhet ajo moshtet i punuar veç kur duhet më zgjidh për fe? Nuk është moshtëri për këtë, për këtë shumë tjera i lejon me vetëm bu do zgjidhni dorë. Kur bëjmë punë për shamin, për shembull, jo është imponim ose është për shembull, është moshë e re. Mendoj që ka hapësira këtu që t'jap me dyshu se nuk është shumë tendencë e pastër fatkeqësisht, por ne si shoqëri nuk duhet asnjëherë që në presione të këtilla, apo në kushtime presione, të zgjidhim ikjen. Ne nuk mund të ikim. S'kemi ku të shkojmë, kush vjen, kush to ka jonë. Ka tentuar edhe armiku me dekada të bën presion që të ikim, nuk kemi ikë. Më ka pas migrime, ka pas dalje, por megjithatë si strukturë shoqërore, si brum kemi me këtu. Edhe pse kemi qenë të privuar, kemi mësuar nëpër padrume, kemi ikur, nuk mënoi nga dhuna e agresorit, jemi mbyllur herët nëpër shtëpia tona, ka pasur policore, po asnjë nga këtu s'na ka bërë që me ikë. Kemi mbetë në vendin tonë. Dhe tash mendoj që kur tash situata është komplet më ndryshe, shumë më e favorshme, duhet që të vazhdojmë me betejat e lirisë, edhe më tutje. Se normalisht liria është ende në ndërtim e sipër tek ne, sikurse shumë procese të tjera. Prandaj mendoj që nuk është zgjidhje migrimi dhe ikja, por zgjidhja është përkushtimi në vendin tonë dhe lufta për të bërë më mirë. Hoxh, nga vizitat tuaja që keni pasur në Evropë, po besoj që janë të shumta. Çështë keni pasur atje akoma shumë liri fetore në Evropë përgjithsisht, sepse Evropa s'është homogjene, a në Kosovë, në vendin ku po jetojmë. Nuk ta them drejtë, nuk kam tash ndoshta një studim për bëkrasime të tilla. Un kam qenë në Evropë, kam qenë domthonë edhe në Gjermani, kam qenë në Itali, kam qenë në Belgjikë, kam qenë në disa vende, kam vizituar disa vende, ende nuk e kam vizituar. Kam thirrje shumë ta për të vizituar, por shpresoj që do të gjej kohë dhe mundësi për të vizituar. Mendoj që atje muslimanët domthonë tash kanë filluar domthonë me bën një organizim pak më masovik. Shohim që tek shqiptarët ka rritje të fetarisë, ka ndërtime të xhamive dhe kjo është pozitive padyshim, që nuk ka qenë më herët. Dhe gjitha këtu pritën me, normalisht, pritën me leje, pritën me, do më thonë, mirë kuptim nga organet kompetente atje. Unë jam mirë njës vendeve të Evropës, edhe gjithë më në themë edhe, do më thonë, më themë edhe bashkëtetarë atje që duhet jeni mirë njës, se ju kanë pritë, ju kanë strehu, ju kanë jep hapsirë. Normalisht, edhe ju keni punu dhe jeni angazhu, andaj keni mirëtu që të betin atje, po më gjithatë, ata kanë e hapësirë, ata kanë dhënë juve bashkë buxhetin e tyre, kanë dhënë juve hapësirën e përbashkët e kështu me radhë. Prandaj unë jam mirënjohës të gjitha vendeve perëndimore që kanë pritë atë të hartojnë, kanë strehuar dhe kanë mirë kuptuar gjendjen tonë, që tashmë ata janë aftësuar dhe në atë nivel saqë kogja e marrin edhe vendin tonë. Ne dimë domethënë se sa janë të hyrat e dërgesave që vijnë nga Mërgata për shembull. Jo, është një burim kogja e rëndësishëm i mbijetesës në Kosovë. Prandaj tim mirënjohës, jemi mirënjohës edhe për pritjen e bashkëtarëve tona, për kontributin që i kanë dhënë që të akomodohen dhe të punësojnë ku duhet, por jemi mirënjohës edhe për intervenimin që ka bërë NATO ja në Kosovë, ka se Zoti na obligon që të jemi mirënjohës ndaj çdo kujt që na ka ndihmuar. Edhe padyshim se aleatët tonë në këtë betejë kanë qenë shumë të rëndësishëm në këtë arritje që kemi arritur. Kuçi më nëse kjo është çësia e duhur kashi botës perëndimore për ne apo. Çësia e bashkëpunimit, çësia e mirënjohjes, çësia e
ndarjes në territor të përbashkët dhe në të armët të përbashkët që kemi, pavarësisht dallimeve që mund të kemi në disa aspekte. Kjo është e para. E dyta, tash si një lloj degëzimi I kësaj për gjendjen aktuale, mund të them që pak është e frikshme rritja e një lloj islamofobie në botën perëndimore, para syve të caktuara, dihet që statistikat po japin vetë një rritje islamofobisë, ka një rritje të dhunës në bibaza fetare që kjo nuk na bën muni mirë asnjëherë absolutisht, dhe kjo mund të rrezikon pastaj atë ndjenjë një lloj knatësie dhe një lloj domethënë rahatie që e gjen se në perëndim të jetë komplet lirë për gjithçka. Po dëgjojmë atje nga një rrota të kufizimeve të caktuara, prime të caktuara që nuk kisha pas dëshirë të shndrur në dukuri. Nuk kisha pas absolutisht dëshirë të shndrur në dukuri. E pse janë raste nga një të izoluar, po megjithatë mund të eskalojë në dukuri nëse nuk urihet gati. Se për këtë Kosova është vend në rritje sipër, normal. Nuk mund të krahasohemi me shtete që kanë kulturë dhe kanë traditë shtetërore të shumë gjatë. Por besoj që me një vedije për ndërtim të shtetit, me një bashkëpunim të brendshëm si qytetarë të këtij vendi, mund të eliminojmë çdo formë të islamofobisë tek ne. Nëse nuk jemi të vëmendshëm, nëse u japim hapësirë njerëzve të caktuar më tepër sa që meritojnë, u mendoj se mund të rrezikojmë edhe ne shumë në këtë vend, edhe nga rastet e islamofobisë që mund të shndërrohen në dhunë pas se Zoti na ruaj. Po, kush po jetojmë një kohë kur njerëzit janë të varur prej imazhit, prej videot të shkurtra, edhe portalet edhe mediumet e kanë problem se nuk po lexohet më shumë po shikojnë video edhe ato disa sekondë, çes minutë çeju. Njëjtë ka filluar me sa kom po në praktik, që të psohet edhe feja, por mbos disa video disa sekondë. Shumë me një nuk leximi. Sa mujna me mësu fejnë pa ledzu? Kjo është fenomen, pa dyshim, që karakterizon kohën tonë e që është i rrezikshëm, ku gjithë shka është ndru në fast food, si shpejt më hongër, bukën shpejt, mësimin shpejt, e dim që nuk bëhet kështu. Dhe me thonë, ti mund të marrësh një kulturë të përgjithshme, për një dukuri caktuar, mbrenë një kohët shkotër. Kjo është e mirë që është mundsu tani. Pra mund të shkuash në Google ose në YouTube, të shkuash një temë caktuar, ta qet 4-5 minuta ti e din për çka bëhet fjalë. Kaq si kulturë përgjithshme. Por ato që kanë të bëjnë me jetën, ato që kanë të bëjnë me praktikën, ato që kanë të bëjnë me veprimet e caktuara, ato nuk mund të mësohen me shkurtesa. Nuk mundesh. Për shkak se kërkojnë trajtime më të thella, më të zgjeruara, informata më të mëdha kështu më radhë. Pandaj mendoj që feja nuk i takon kulturës së përgjithshme. Feja I takon jetës, feja I takon praktikës. Andaj nuk mundemi që fen ta mësojmë me shkurtesa. Ne mundemi pra me ngunin shkurtesë për momentin për të qetësuar, për të marrë një mesazh caktuar, kemi nevojë të gjithë për të shkurtesën nga njëra. Por ju ato të jenë bazë. Ju ato të jenë bazë. Nga ato, nëse shkurtesa të bëjnë bazë, atëherë unë po e them me plot kompetencë dhe precizë keq kuptimet mund të jenë shumë më të mëdha se sa asa njohuritë duhura. Dhe devimi mund të jetë shumë më I afërt se sa udhëzimi. Po. Hoxhë, nëse shohim jetën e profetit Muhammed alayhis salam, e shohim se 40 vjet të para jetës ka jetuar pa orshpollje. Ndërsa 23 vjet të tjera të jetës së tij ka jetuar si profet. A keni dallim sa në mësimin islami, a keni dallim mes kësaj periudhës para orës shpolljes apo pas orës shpolljes? A ka ndryshuar diçka në jetën e tij, qoftë në kulturë, në traditë, në sjellje, në ushqim, apo I ka ruajtur gjithë elementet që I ka pasur para shpollës. Pra, në farformë sole janë Islami edhe liri për, edhe zgjedhjen tonë personale kështu. Po, patjetër. Shumë e rëndësishme. Normal, pejgamberi alayhi salatu wasallam ka qenë arab, ka jetuar në Mekë. Dhe kur ka ardhur si pejgamber, ju ka thënë qartas dy gjëra. Që mund të jenë një përgjigje, po mënoj e shkurtër në këtë pyetje, nga se kjo është temë e madhe. Fillimisht ju ka thënë, kam ardhur, ka thënë pejgamberi sa, e kam thënë, me çka I ardhi, çka është misioni? Ka thënë bi kesril euthan wa silatil arham. Kam ardhur me I thy idhujt dhe me lidh lidhje të farfisnore. Don idhujt nuk kanë drita jon. Nëna fe Ibrahimit atë. Don Mekë ka qenë fe Ibrahimit atë. Idhujt kanë qenë të ardhur, ardhacak. Andaj çdo kulturë ardhacake që ka prish strukturën tonë shoqërore, duhet të largu. Për këtë kartë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Don esenca dhe bazamenti I fesë në Mekë ka qenë monoteizmi. Deri vonë. Deri sa një njeri I pasur e ka keqëpërë pasurinë dhe autoritetin, ka si idhuj, I ka si rrët qabës dhe I ka thonë njerë që tash me këta lutni për të zotë ju e. Dhe ka ardhë dëvimi. Pandaj kultura e idhujtarisë në Mekë është kulturë ardhacake. Kulturë që nuk përputhet me esencën edhe originin e ati vani.
Andaj pejgamberi ka thonë ka marrë me u kthyn në kulturë origjinale, jo në kulturë të arracake. E parë, e dyta ka thonë ka marrë që t'u pajtojmë mes vete. Se kultura nuk është mund të pajtohemi atë, jo të luftojmë mes vete. Dhe kjo është e para. E dyta ka thonë pejgamberi bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq. Jam dërguar që ti plotësoj vlerat morale. Çe nuk kupton? Jo ti ndryshoj, por ti plotësoj. Do ju keni disa vlera morale, por keni të mangëta, të pakompletuara. Për shkak se, për shkak me keni të manifestuar ngjëndën në formë të çuditur. Vendruar bujaria është vlerë, por a mund të kalon në teprim? Mund të kalon. A mund bujaria të kalon në padresi? Mund të kalon. Njëri nga bujaria e tij për shembull, i jap njerëzve ose lën familjen keq. Kjo është bujari në aspekt, por bujaria e deformuar. Bujari doon që ka vërshuar, ka dalë jashtë kufive të saj. E çka ka arë pejgamberi sa? Ka arë që këtë bujari me e fut në kufit të saj kaq. Këtë tradit me fut në kufit të saj. Prandaj jo me luftu traditën, por ka arë që ta bën esencën e udhëzimit shpallën në Zot nga sa është krijuesi, e në këtë aspekt tradita ka kohë vend të madh. Edhe në udhëzimin e Islamit, tradita ka vend të madh. Për shembull, nga elementet më të rëndësishme të një kulture, tradita cilla është nga elementet më të rëndësishme të një kulture dhe tradita cilla është gjuha. Është gjuha, është identitet kryesor. Shikoj, na flasim gjuhën tonë shqipe. Dhe kështu s'ka ndërmu feja fare, nuk na ka obliguar komunikimin në gjuhën arabe. E ka obliguar në segmente shumë të kufizuara që kanë bënë namazin. Tirati i lirë. Tirati tin haxh që kanë shqip. Në haxh që ka shtyllë islamit shqip, ne agjërojmë shqip. Unë nuk agjëroj arabisht. Po më nëse flasim shqip, kur i agjërojmë apo. Zekati që është obligim fetar kur ti jepet nuk ka kusht ndonjë sigme të caktuar arabe t'ia thosh atij që jep, jo, i thosh shqip çe burri ki çto ndihmi me. Do çdo shtyllë e islamit realisht jetësohet shqip. Për më është një pjesë e namazit, ka çapta. Mande gjuha si element kryesor i një kulture realisht është ruajtur nga feja. Edhe na di me vendin ton, sa ka pas ndikim feja me rujt shqipën. Ka vende ku realisht njerëz janë zhvesh nga feja, po fatkeqësisht s'ka mujt me rujt pastaj as kombëtarin, as gjuhën e tyre ato. Edhe në pjesë tjera, për shembull, shikoj teshat i kemi. Ja, ne jemi të zhveshur si evropian, si këtu jemi të veshur, me pantolla me. Po normal apo? Dhe ishte bajram, po tani kravosa, nuk e veshur pak nxehtë apo kupton? Do të them që s'ka obligim, s'ka ndërhyrje këtu. Vesh shumë me traditën e vendit tonë. Ajo që duhet kuptuar është se ka arfeja që ti vendos disa kornizë, disa rregulla. Që domon me e gdhën pak një kulturë që ka ndërhyrje pagane, ka ndërhyrje të inateve, ka ndërhyrje të interesave personale të njerëzve, që mos jetë kultura peng i grupeve caktuara, por tjetë për të gjithë njerëzit. Prandaj mendoj që nuk ka kurfar konflikti mes kulturës dhe fesë, momentin kur kuptohet çka është feja dhe çka është kultura. Po, hoç po nola pak të shkë pik, nga Kurani ose Suneti kuptojmë se çdo zakon që ka pas populli arab, Islami ka zëvendësuar ose e ka pranuar atë zakon, ose e ka zëvendësuar me diçka tjetër më të mirë. Ku është ky kufir i ndarës mes kulturës, traditës dhe islamit, sepse të na është një gjykim se nuk është diçka islamit, por është kulturë arabe që ka orë në Kosovë, etjë. Do shta këtë qartë pytje. Po, e qartë. Kjo është shumë e thjeshtë. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe me thonë, kulturë arabe, e ka një referencë. Ka libra, ka studime, ka histori, që flasin për kulturë arabe. Dërsa, udhëzimet islame ka një referencë. Fjallë Allah dhe fjallë pejgamberit alejhis. Gjithçka që ka ardhur në Kur'an e në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është universale, nuk është arabe. Nga se pejgamberi ai është dërguar tek të gjithë njerëzit. Kjo është rregull. Ato që kanë jetuar arabët, por nuk ka kaluar në filtrat e Islamit, mbetet arab. Nëse e ka konfirmuar Islami, mbetet të tyne. Nëse e ka ndaluar, edhe për ta mbetë ndaluar. Kaq është e thjeshtë. Nuk mund të thuash për shkak se mbulesa është kultura arabe. Nuk mund të thuash. Për shkak se mbulesa e gruas muslimane është me urdhën kuranor, është me urdhën të Muhamedit sa. Dhe është një obligim që është kultivuar me shekuj tek të gjithë muslimanët, i pa kontestuar asnjëherë dhe i pa penguar asnjë nga asnjë kulturë, nga asnjë traditë. Dhe mendoj që tash tendenca për me dhon kohje kombëtare ose kulturore të arabëve është tendencë ulte, paqëndrueshme. Për fakt se arabët, gratë arabe s'kanë qenë të mbuluara me standarde, me kërkesë të mbulesë islame. Po s'kishin qenë ato të mbuluara, nuk kishte pas kuptim urdhin mbulohuni. A më kupton? Tash ti për shkak se nëse dikush është duke hungur bukë, mirë po ambuk, s'u thoshti ha buk, të hungur jam unë. Ti kur të tresëm kë prua apo thotë. Ti bën diçka tjetër dikujt kur s'është e bënë praktik ose ka të mangët. Dhe ne kemi në Kur'an urdhë për të mbuluar. Ky urdhë kujt i ka thonë? Fillimisht i ka thonë grave arabe në atë kohë.
Mirë, ato kanë mundur po në lumë, në çon kjo punë. Jo s'kan qenë të mbuluar. Ato kanë qenë ndryshe të mbuluar, ka qenë një mbulesë tjetër. E ajo është kultura arabe apo? Po mbulesa me standardet fetare për shembull, me udhëzimet e Muhamedit (s.a.w.) është mbulesë tipike islame. Ne duhet të them që le të ndon këtë punë. Por kur dikush do më burr muj e paqartësi, e më ngrit mjegullina, pastaj përdor termet të këtilla. Po nëse kjo qartë ndahet, kurdo që na pyet për çfarë do çështje, a është kultura arabe, a është udhëzim islam, ne i përgjigjemi shumë lehtë. Është kultura arabe për shkak se ka argument fi. Është çështje islam për shkak se ka argument fi. Është e qartë. Po, Hoxha është një histori, nëse nuk e gabon shqiptim, Hilfel Fudol që njihet në histori, ku pejgamberi alayhis salam ka marr pjesë si 20 vjeçor, rreth 20-tav, edhe pasi e ka marr profecinë, ka thonë se po të më ftonin atë pakt ku vendos se mos më bëu pa drejtësi në Mekë, do të shkojë përsëri. Qyshe nën kuptojmë na këtë fjalë pejgamberit alayhis salam. Pikërisht sikur sa më herët apo. Do pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marr pjesë në një aleancë të nënshkruar në Mekë për të mbrojtur njerëzit që u bëhet e padrejt, për të mbrojtur të adoptit. Dhe kjo është aleancë ndër që i shërben dinë islam. Do të thotë pa para së mëjor profecia. Po ai ka qenë pjesë përmes shoqërisë gjithmonë. Ka qenë pjesë integruar shoqërisë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur ka si pejgamber ka ardhur, më thon tash unë kam dëmsime që duhet më mungu, se kështu nuk jetohet. Ka pas do ndalime mes shtresave në kuptim të padrejt. Ka pas tipet e timit, ka pas varroset e vajzave të gjalla nga kompleksi shoqëror. Kjo të merr. Ka pas keqësitim, për në është të rëshëguar gruja si pasuria. Për në gruja është të rëshëguar si pasuria, njejtë si pasuri. Tërë ka që nje. Këto karë pejgamberi në përmjësuar. Edhe, mas si që u po pejgamber, në Medinë, mas të ashtë mështë temi mas dekadave, apo, e ka kujtu në rasaktuar këtë aliancë. Edhe ka thënë, ka marë pjesë në aliancë saktuar. Po të ftohesh edhe sot dhe të shkaj, për të guar gatishmën e pejgamberit për bashkëmë të gjithë, madje dhe me armiqtë e tij në Mekë. Se ajo aliancë është majtë Mekë. Ai po shpreh gatishmëri me marrë pjesë në aleancë me armiqtë që e kanë dëbuar dhe po luftojnë për mëna, për treguar se sa është me prioritet tek pejgamberi vlera dhe mbrojtja e njeriu. Kaç. Prandaj edhe ne jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë me këto qoftë. Qoftë edhe për shembull, kushtimisht po tham. Tash ne me popullin serb, fatkeqësisht ekziston një falloj kohë hendeku i komunikimit i bashkëpunimit për shkak të së kaluarës, apo. Tash normalisht, ne nuk fajsojmë tërë popullin për atë që farë ka ndodhë. Se ka dhe në mesin të që kanë kundërshtu me siguri ato që ka ndodhë, nuk janë pajtime atë që ka ndodhë. Por me gjithatë, është një klim armitsore mes dy popullin, fatkecisht. Tash, nëse ngritet një zë i ndërgjegjes, i njerëzimit, për të bashkëpunuar punë të caktuara, për të mirë dy popullive, na si fetar, të parti me që inkurajim. Pse jo? Për shembull, çka do qoftë? për të bë një luftë kundër të keqe, për luftu pa drejtësinë, për shembull, edhe me ta ne jemi gjithë me bashkëpunu, kuptim të asaj që realisht rregullon të kaluarën dhe garanton të ardhmen, rregullon të kaluarën dhe garanton të ardhmen, se këtu jemi, nuk kemi ku të shkojmë. Mos lasë të bashkëpunojmë për shembull me popujt që janë realisht në raporte miqësore me lidhjen e alatë tonë, sikurse popujt e Perëndimit, Evropës së Amerikës ose kështu me radhë. Andaj dallimi në fe është dallim i cili i ka binar të veta dhe ka menaxhimin e vet. Por kjo absolutisht nuk pengon në asnjë moment që besimtari si musliman të merr pjesë në çdo iniciativë, në çdo fushatë e cila realisht është për të mirën e njeriu. Na kemi pasur këtu, unë kam pasur intervistë për shembull për një medium të huaj për rrugët e ambientit. U kemi marr pjesë, unë ka qenë i preft, ka qenë marrim pjesë bashkë të punë. Edhe si musliman marrim pjesë në dhurimin e gjakut. Edhe nëse ky gjak për shembull i shkon jo muslimanë, kogale. Nëse për shembull një lajmërohet dikur është një ateist në QQK për shembull, apo dhe komi për gjak. Unë i pari do gjak apo. Nuk kuptim se kanë problem kë ndihmë me dhona, kupton? Se këtu janë çështje njerëzore, këtu fjesë na pengon këtë çështje. Ama këtu ndërhyrje armiqësore, jo fjesë ndalën, jo bën këtu më tepër të pjesëve që ndërhyjnë për të acaruar raportin, jo për të qetësuar raportet. Edhe kjo është ajo që thash më herët. Duhet të na lejohet të flasim, të komunikojmë. Ne japim mundësinë të dëshmojmë, do të shihni se feja është përparësi dhe feja është lehtësim, nuk është asnjë as barra as acarim. Prandaj Hilfi Fudul që e përmane, dhe shumë aleanca të tjera dhe shumë sillet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë argument për këtë. Nëse më lënë me kohë një minutë, pejgamberi sa në kur ka qenë në Mekë, edhe një rastin ka dalë në Taif. Ka dalë me kërkuar një strim dikon se Mekë u ngushtoi shumë, ka shkuar në Taif. Ka pas probleme në Taif. Dhe Mekas e kanë
e kanë bloku hyrën, kanë s'kimi, ka dalë për Mekës, nuk do të hysh për Mekë. Ka dalë një burë i Mekë, kanë, ja, ti ki me i, hinë ti me garancën tam. E ka marë, ka futë pejgamberin në Mekë, e ka qenë dytar. Mas sa vitë ka vdek, ai ka vdek një dytari, ai ka shku si jo besimtar, ka shku, nuk ka besu në Muhammedin a.s. Kur ka ndodhë betejë e Bedrit, janë zonë në rapë 70 korejsh në Mekës. 70 i dytar janë zonë në Mekë. Ja, të Mekës janë zonë rapë të pejgamberin a.s. Luftë ka qenë. A din që fa ka thonë pejgamberin? Kënë të kështë me qenë gjallë filoni, edhe me kërku me milshu këta, i kësha lëshu për hatër tina. Para se ka harru mirësirë mas sa viteve, ata. Edhe pse këta rrobë luftë kanë më luftu, ka thonë edhe me parë, ai më thonë, "Shoj, unë për hatër ikshë çuva." Çka çfarë respekti? Kjo është, s'ka unë jashtë i dujtar, këta në armiq ka një burni, ka një standard jetësor që duhet ta garantojmë për të jetuar të gjithë së bashku, ngasë këtë tokë ndojmë të gjithë së bashku, këtë ardhmë ndojmë të gjithë së bashku. Dallimet që kemi, hajde ti menaxhojmë me diskutim, hajde ti menaxhojmë argumente, por jo me armiqësi dhe me paragjykime dhe me privime, ngasë kjo nuk është e njerëzimit. Hoxh, janë akuzuar xhallar shumë se po morrin përgjigje shablon për lindjes edhe po i trajtojnë këtë, do me thonë, nuk po i përshtotin vendin dhe kulturën tonë. Sali janë islamin një farë aspekti, një interpretim të ri, për gjitha qështje që lidhen ekskluzivisht vetëm me vendin tonë, nuk i kanë këtu problematika shtetet e tjera, për shumë si në qytetet si Lundra, ose në qytetet si Mekka, ose Medina. Në këtë drejtim, menaj që ka një lej animi, dhe me thonë, të pa drejt, dhe mesatari është e mjegulluar. Çka po do të them? A ka raste të njerëzve të caktuar xhallar që mund të importojnë direkt një përgjigje nga jashtë pa e modifikuar me rrethin? Ka. A janë nuk e di, mund të jenë shumë pak. A ndodh, nuk dua të jem i verbër ka shi disa veçorte që janë apo. Po janë dukuri, nuk janë dukuri. A paraqesin rrezik, nuk paraqesin rrezik. Mund të paraqesin problem për të hutuar masën, po jo rrezik të madh, për shkak se dominimi është i përgjigjeve që janë të natyrës tjera. A ka pastaj ndonjë tjetër? Stërmadhim, ka stërmadhim. Po bin përgjigje nga kjo. On tash, edhe përgjigja ime për të mbuluar një grua muslimane është e komentuar nga disa se po bën kultura arabe për shkakun. Kjo është teprim. Apo ku mesatare? Ai që s'e kam ajër tham. A dhe bin argumente. Cila është ajo pjesë që është për shkakun ka të bëjë me lindjen, s'ka me përlimin. Cila është ajo çështje? Është kjo, rregullon. A se përket luftës kundër kësaj frime, ne ojë të mos shumë ti e luftojmë. Se nga se ne jemi më të rrezikuar nga kjo frime. Ka tendencë nga njerëz të disa individëve, disa mos pajtime mes çështjeve të caktuar në botën, më sjell tu tek ne. Kupton, kjo është patrici, lo. Ne s'na duhet atje kanë luksin po do mohabete. Na s'kemi kusht për të punë. Atë ka një mundësi tjetër për të mohabet. Na s'kemi këtë mundësi për to. Po. Atje mund të ngrit një çështje të ketë mos pajtim, po të na pse mund ngrit atë çështje? Dhe ne këtë e luftojmë në vazhdimsi. Mos sjell një çështje që nuk i takon vendit ton, që kapaciteti i popullit ton nuk e përballon një mos pajtim të asaj natyre ose të atij niveli. Dhe në vazhdimsi e luftojmë tëm sinqerisht me shumë argumente. Jam gatshëm u ballosh me këtë çoh për këtë me dëshmu. Luftojmë këtë dukuri shumë më tepër se kurdo qoftë tjetër në këtë vend. Po ka burojnë divergjenca, ta mund me konë me lu rala dhe veni ku i krynë studimet hoxalart, pra shtetet për prej ka i krynë. Dërsa disa divergjenca, disa dhlimi janë të pranuara. Ka edhe mrena një shkolle, ka divergjenca. Një përshem dhlimi këto, në Kosovë, ndjekim me dhebi një rritik Hanefi. A ka mes këti me dhebi mëspajtime? Ka mëspajtime. Për qështë të reja që dalë, a mund këtë mëspajtime? Mund këtë, përshka se pikpame jam dhënga pikpame jote. Normal e kjo punë. Nuk duhet mi i shëndru në taborizim këto mëspajtime. Tabori jam, tabori, gjëmatë jetë. Nuk duhet që mendimi tjetë, do mënë mendimi imponuar duke gjykuar me dështim mendimin tjetër. Jo, duhet të mësujme se ozëm me i menagju mëspajtime të caktuara dhe të dim se si të dalim në popull për mëskatuar huti. Kjo është e rëndësishme. A do të ketë diverin? Do të ketë. Por duhet të ruhemi thashë, ato mos të shëndruen në taborizim, edhe ato mos të jenë të niveli që shkatuar huti. Ndërsa disa qërtira mund tjetë. Unë vin dikur thotë, unë thon për shembull, më ka thonë një kështu, ai thotë kështu, mendimi i tij është e respektoj, po më në kështu. Dhe kjo është normale valla. Ne kemi çdo profil diverse dilla. Ki shkotë mjekët, a janë mjekë në pajtim rreth një diagnoze? Nuk janë. Atë kjo shihet si pasori hoxh. Po normal. Andaj mendoj që edhe këtu ka dy ekstreme edhe mesatare. Një ekstrem është që do me uniformu kejt komplet, nuk mundesh. Apo mund smart. Një mendim është një tetë që do thotë çfarë të mos pajtime që gëzon në bi këtu, son më ne kështu. I smurt mundu çadon ti.
edhe një lloj menduari deri diku është i kufizuar, por se ta kufizon rrethana dhe veni, dhe mendimi duhet të pas pak më të rezervuar për shkak se sill huti dhe paqartësi. Nëse mesatare është që të pranojmë divergjencat, të menaxhojmë me detyri dhe diskutim dhe argumentim dhe të ruajmë që mos e shkaktojmë hutin mes njerëzve, dhe kjo është e tëra. Hoxhë, të i posë parasysh pak përqarje që konë mesin e besimtarve, po dhe i shohim disa politikanë që janë besimtarë praktikantë, që janë partitë ndryshme dhe në iniciativat të ndryshme. Ako në e formullë për unitet, që t'jemi më të bashkuar? Në aspektin partijak, po thosh? Po edhe të besimtarve, dhe më si, si praktikë, që mos me akuzun një tjetrin, po. Mos me etiketu me etiketat ndryshme, po. Po edhe në aspektet politike, pasi që e kanë një qëllim përbashkë. Po, se përket një si besimtar, një në kuptimin teorik kemi aqë shumë mekanizma që garantojnë unitetin sa që quditër. Dhe më thonë, unitet isli pranën dhe lëshmërin, divergjensat, i menagjën për mërkulli në shërbim të unitetit, jo në shërbim të përqarës. Fatkecia është kur disa njerës, disa dalime që dietarët i kanë konzumë si pasuri, si ku se përmene, fatkecisht me atë pasuri që dikur muslimat janë krenuar, e shënojësët në varfri të mendimit edhe në varfri të unitetit. Kjo është patyshim një përmbysje e një kulturë që e mi gëzuar dhe e mi kënuar me te me shekuj. Prandaj, ne duhet veç me respektu udhimin fetar. E parë, e dyta duhet që çdo kush, kjo nuk është e lehtë me bu, po çdo kush të merë përrësin e fajt. Sa kemi ndikuar ne në këtë, nështëta. Që s'po thamë qëllimisht, nështëta jo qëllimisht, të marrësh përrësin e duar, të silër si duhet, edhe si hoqë, edhe si individ, si gjemat, edhe të kesh frikë Zotin, të largojmë ato thirrjet e brendshme të egos, apo të jemi të gatshëm që me modësi të përulim para mendimit tjetër. Nuk është e lehtë kjo, vëllai i nderuar. Nuk është të thuash, unë kam gabuar, arritja ka mirë. Nuk është e lehtë kjo punë. Nuk është lehtë të thuash, kam thënë deri diku sot, po tash nuk po them. Nuk është e lehtë kjo punë. As nuk lexohet fatkeqësisht mirë në popull, fatkeqësisht, po ne duhet të jemi mbi këtë për hirë të së armës dhe për hirë të unitetit. Pasaj të lërguen zilit, lakmit, urejtja, këtu senën të brendshme, nëse njerë nuk luftojnë me këtu individualisht, nuk mund nga në unitet. Pasaj, shpesher e fatkecësht, ndodhë që për ta jetësuar zilin, për ta jetësuar lakmin, për ta jetësuar egon njëriju, e ambalazhën me një qështë fetara. Për ta arsyetuar ka që vetëm. Nëse ne esenës në shumë se është komplet inat personal, është komplet, dhe me thonë, prirje, lakmiqare për pozitë ose për autoritet e këshume radhë, që duhet me lërgu. Duhet me lërgu. Duhet jemi modest, të kemi frikë Allah në manuar, nga së njëse kemi me dek, e me dojtë për Allah në manuar, kemi dojtë në logaria. Andaj, gjithdo kush që ka kontribu për të unifikuar popullë dhe për të unifikuar musliman, ka më shulli. Por aji që ka këtu për të kontribu, ka më marrë dënimin e meritum, Allah rrut. Nëse përqarja është nga punë më të shëmtuar dhe më të urryer tek Allah i manduar. Po, Hoxhë, peshohu një presion të madhë për disa fushalta që po vinë, qoftë për javën e tash të quajtur një javë krenarisë, ose kudin civil, një presion për me votu, e cilë e përfshin edhe martesat të gjinisë të njajtë për brenda saj, qoftë një feminizëm të egrë që tenton me zhvesh femrën nga gjithë shka femërore. Qështë do të përkur reagimi muslimanve për bollë këtyne edukorive? Do të jetë një reagim i vëmendshëm, i kujdesshëm edhe i matur. Jo euforik, jo emocional dhe jo, domethënë, agresiv. Kjo është esenca. Kemi mjaftuar shumë argumente, kemi mjaftuar shumë, domethënë, fakte që me to të ballafaqohemi kundër dukurive. Nuk kemi nevojë të përdorim sharrje, as fyrje, as linqime, se nuk na duan. E zakonisht sharrjet dhe fyrjet i përdora që ka mungesë të argumenteve dhe ka mungesë të pikurisë. Unë mendoj që ne si musliman si kemi këto. Kemi mjaftuar shumë pikuri, kemi mjaftuar shumë argumente, kemi mjaftuar shumë arsye që me refuzuar një tendencë të kësaj natyre. Zotën edhe në botë nuk jemi të vetmit. Sot po shohim që në botën perëndimore ka ndarje, ka tabore, domthon mes vetë popujve atje lidhen me çështjet e kësaj natyre. Dhe kjo nuk ka të bëjë me ndonjë lëvizje radikale, nuk ka të bëjë me një frymë ekstremiste. Jo, po ka të bëjë me një prirje të caktuar njerëzore që realisht ne mendojmë dhe jemi të bindur se është prirje natyrshme. Kjo tendencë që një problem që dikush e ka, më e shënon në të drejtën e tij, mendoj që është e rrezikshme për vetë individin, më shumë se për neve. Ata që kanë prirje të tilla, u mendoj që duhet të trajtohen. Sikurse ka qenë bindje edhe trajtim shkencor, edhe ka qenë qëndrim edhe i UBSH-s, organizatë të botës së ndritë deri vonë. Është ndryshuar dihet tani me rritja çfarë, por deri vonë ka qenë problem që duhet trajtuar dhe ju e drejtë që duhet garantuar.
Shumë ne jemi të hapur për të për biseduar, për të ndihmuar, por jo për të për të lejuar një gjë të tillë jo për pengesë të drejtave, por për shkak se ne besojmë se ajo nuk është sjellje e natyrshme. Diçka të panatyrshme dhe në shpërputhje me natyrën njerëzore dhe me bindjet vetore nuk mund të jetë diçka që ne mund ta përkrojmë dhe aprovojmë patjetër. Kush një problem kështu i madh dhe një luftë e egër u zhvillua edhe në Gaza, domethënë në muajt e fundit. Qysh ka qenë reagimi Bucës në raport me atje, pasi e kena po që në Ukrajini kanë dhënë shumë hapësira, qoftë media, qoftë kanë qenë ndihma etj., ndërsa kompë e shohim një farë neglizhimi të Bucës ndaj Gazës. Qysh e keni po ju prej Kosovës këtu? Pavarësisht me e vëllai nderuar, na tash jemi në një botë të qarkullimit të shpejtë të informacionit dhe mund të shohim se si po reagon bota në përgjithësi. Ne kemi pa reagime të gazetarëve, studiuzve, hulumtuzve të ndryshëm që ka qenë një reagim, pavarësisht bindje fetare të tyre, mund të jenë ateist, mund të jenë krishter, ortodoks, sa të qofshin. Reagimet e tyre kanë qenë shpesh herë, domethënë, në të kundërt e qëndrimeve të madje të qeverive të tyre. Duke i thyrë që të kthehen në parimet njerëzore, të kthehen, domethënë, vlerave të tyre që ata besojnë to. Unë besoj që në raport me Gazën, reagimi i botës në përgjithësi nuk ka qenë reagim i pritur. Dhe nuk është reagim që jap shpresa se, domethënë, garantimi i të drejtave të njerëzit është duke lëvizuar. Ne që kjo është një tregues, për shembull, nëse intervenimi në Ukrainë ose para kësaj intervenimi në Kosovë apo para kësaj në Bosnjë ka qenë një tregues çdo diktatori, dhe çdo zullumçari, dhe çdo dhunuesi, se bota është e organizuar edhe e konsoliduar për të luftuar këtë tukuri, për të mbrojt njerëzit, mëne që kjo shpres tash kogja është zbehur me Gazën. Mëne që Kosova i ka dhenë shpres botës, se bota është e organizuar për të luftuar krimin, se ka luftuar një kriminal dhe një struktur kriminale për ta dëbu nga vendion që të shpëtojmë njësi njerëz. Kjo ka ndodhë të këni. Edhe në Ukrajin, ka një agresion, normalisht, të një shteti, bi një shtet tjetër, me tendenca edhe të teritoreve, për të marë teritore, për ndryshu sistemin e udhëhesi kështu më radhë, dhe bota ka reaguar. E njëta është edhe në Gaza, ma gjithë shumë më keq. Një popull këtë bota e ka përnuar se Gaza është okupuar. E tash aty ka një popull që kërkon lirinë e vetë. Nëse dikush, një grup i caktuar njerëzve, po thom kushtimisht, ka bën një veprim që nuk është përputhje me reagimin e duhur, kushtimisht. Okej, ata trajtojnë sikurse po shumë ti mendon. Po pse po e penalizoni popullin atë? Pse po ja lehtëson, domethënë, agresorit që të vran gratë, fëmijë? Pastaj pse duhet penguar bukën e ujin? Ka mjaftuar mekanizma që të mbikëqyrin se ku po shkon buka. Tek e fundit, nëse do të më shku tek luftarët për shkak, nëse do të më shku ata. Okej, le ata ti mbastej, le të desuri. Ta lej punën vet. Fëmijët, bota po mbikëqyr këtë. Të rrethuar nga gjithë anët. Dhe mënej që si test global nuk e kemi kaluar suksesshëm. Hoqë të posë parasysh realitetin në sotëm atje, cila kishë me konë zida ideole, të morë parasysh edhe një ujnë që e patë Palestina nga disa shtete, si Sponja, Islanda, nëse nuk gëbëj, kënë edhe një ose dy tjera. Po ka përmë Slovenia, ka përmë Norvegjia, është... Dhe gjallë, kjo është një tërshgjimi, një problemi i tërshguar, po të më thonë, që dihet domosë si është formuar edhe shteti i Izraelit, si është pastaj okupuar edhe pjesa e madhe e Palestinës kështu më radh. Unë nuk dua të arritoj në çështje historike, po dua të them që një popull që është dëbuar nga vendi i tij, një popull që është marrë tokën e tij, duhet më kthej. Kaq. Para se i takon, jep ja tokën e vet. 5 milion ose më tepër palestinës janë të dëbuar nga toka e tyre. Po. Dim tash koloni që është duke ndërtu Izraeli përreth edhe venet të okupuar, edhe me qërtim për ndimor, edhe me qërtim, edhe me pengjes, edhe me presion që mos të bëhet, edhe nga komet e bashkuara, me që të bëjnë. Nuk mund të vazhdojtë kështu. To koloni duhet të shbëjnë, nga se to koloni po bëjnë mbi tokat të njerët të dëbuar. Pa këthim të njerët të dëbuar, pa këthim të drejtëve, pa këthim të shtetit, nuk mund të folet për zgjidhjet më të tjeshme apo afatgjate. Po, Hoxhën, të falenderoj që na pranove në shpinë ku ju i një mandë, që është shpje Zotit, po shpresoj që kena më të po dhe herat tjera. Falemnes e për këtë diskutim, e këndër një kogja
të pasur në pyetje, tash sa I përket përgjigjeve, mbetet me vlerësu ju edhe shikues të juaj. Shpresoj që të vazhdojna qoftë me ty ose ti me mua ose me diketet e kudo qoftë, po që të diskutohet për temat konstruktive, dobishme dhe që të kemi mundësi të shprehemi për çështjet e shumta që njerëzit të dinë se cili është qëndrimi I duhur, spaku I hoxhallarëve, spaku I institucionit, spaku I fesë e kështu me radhë, që të minimizojmë mundësinë e ndërhyrjeve të njerëzve jo kompetent në fushat ndryshme. Dhe mendoj që kjo është ajo që garanton qetësi dhe garanton cilëtërsi dhe garanton mirëkuptim. O zot, ç'i problem thua ti? Edhe ty faleminderit shumë suksesin në punën tuaj. Shikues të nderuar, ishim këtu në xhamin Bajram Pasha Isa Beg në Mitrovicë ku realizuam një intervistë me hoxhën e kësaj xhamie, hoxh Enis Romën, ku biseduam rrëth sfida me cilat po ballafaqohen besimtarët musliman shqiptar po edhe hoxhallarët. Deri në emisionin tjetër, mirëmbrëmje.